ishte dhe dashamirë të së vërtetës shqiptare. Sonte e fillojmë episodin e parë të serialit të premtuar Historia e vjedhur shqiptare. E mu kjo histori e vjedhur shqiptare sonte fillojmë një histori të vërtet vjedhur shqiptare, Shperngulja e madhe serbe ose një pështëllim i madh historik i Serbisë. Të gjithë jemi të vendishëm se si u kriju Serbia, kur dhe pse. Në histori shkruhet që slavët kanë ardhur në shekullin e 6 dhe 7, e vërtet. Po slavët që kanë ardhur në shekullin e 6 dhe 7, ata janë e kanë bashkuar në Evropë, për shembull, se më dojë më konkret, orë promimi Moravisë ose Çekisë së sotit. Si mbas shënimeve të Bizantit, Serbia, ose tashtu qujtërit Serb, kanë ardhë në shekullin 9 dhe 10 në Kosovë edhe në pjesë të Shqipërisë. Do e në të vërtetat të cilat të mbulojnë. Rënën Serbe, për ekzistencën e tyne, shumë ma herët apo që në fillim. Shperngulja e madhe Serbe është një mashtrim historik. Në të vërtetë, shperngulja e madhe ka qenë e Shqiptarve të ortodoks dhe katolik, nga Kosova e posaçërisht nga Dugajin. Në vitin 1619, të udhëhequr nga një pop serb, Arsenije i III Crnojević. Sa për Arsenije Crnojevićin, nuk ekzistoi asnjë dokument se nga është kur ka lindë e tek. Vetëm se thuhet që ka jetuar në Cetinje të Sotmalit të zi të Sot. Si mas shënimeve serbe, në të kohë janë shpërngulë mbi 300.000 njerëz ka ropëshi i Dugajin. 360 kshatra dhe 3 qytetet kërësore të Dugajinit janë shprasur. Kjo është një anomali. Me vitin 1619, pas që kanë qenë këmi pari vetëm serbet. Por ne shqiptarët, për të spikojmë ma vonë, se si ata e japin arsitimin që ne jemi sot në Kosovë. Pra ata amendojnë që të mështrojnë botën se Serbia është dhe Kosova është djep i Serbisë, e nuk është të vërtet. Nuk mundet një djep të përkund një fëmi të huaj. Serbët ardhur si të tillë është kriju në mënyrë të pjesme historikisht. Gjeneza e tyne fillon të krijimit të Serbisë është mendimin e Austro-Hungarisë dhe të Rusisë, të cilët që nga viti 1800 kanë filluar të krijojnë imazhin e një shteti serb. Po kur jemi te shpërngulja e madhe serbe, pra kjo është një mashtrim i tepruar serb, kur atëherë nuk kishte Serbë, e sidomos në pjesët tona. Fjala Serbë, si mbas studiuzve të ndryshëm, do të thotë vetëm emën kishtar që me Serbë e kanë si shenu ortodoksi. Ne Shqiptarët i ishim ortodoksi, ne Shqiptarët i takonim Bizantit, sepse Bizanti u dhinë që nga ne, edhe ishte i formuar nga ne. Kisha lindjes, e përmuar nga Konstantin Mal, ajo ishte Eriona, ajo priste, në vetë vetë e priste që përkundër që zgjuhë zhërtare e kishtë të latinishtë. Shekujt të ndërruan dhe kisha e lindjes, mas rranjet dhe pëse prandërisë romake, u përmua si kishë Bizantine në cilën pilojte e dominoj elementi greke. Historioni Çek Jozef Holaček, i 1853-1929, thot, emri Serb u mor pas shekullit të mesëm dhe s'ka lidhje me etninë serbe, që pas shekullit në mëjt, grupi religjios dhe besë ortodoksë të Balkanit e përmuan këtë emri Serb dhe shtrim në gjithë teritorin që quhet Serbi.
Kryptari i Jozef Kolaçik thu se emri Serb është emër kyç për ortodoksët dhe jo për përcaktimin e një etnie. Kemi më mira të dhëna historike për këtë. Shkojmë atë tjetër. Stoja nuk ka Novaković. Nuk ka dyshim që ortodoksët janë quajtur Serb. Dhe nuk ishte etni serbe as që ekzistonte. Libri është, po të citoj serbisht, Prvi osnovi slovenske knjige gnosti me gjëbalkanskim Slovenima e butuar në Beograd me 1893. Gjithashtë të Stojan Novaković e thëtë të njëtën. Si mas gjumës së kohës Bizanti të, i gjumë i quen Serb, që janë shërbëtor, me që janë se njësën marën më të madhe, atër Bizanti janë angazhej si shërbëtor të tyre në përtopat Bizantine. Pra, çdo tentim e që ka libra të shumët për shpërnguljen e madhe serbe, është një mashtrim historik të cilët ne shqiptarët duhet t'i dalim në kundërshti dhe ta përgjenishtrojmë këtë rend të madhe historik. Ne shqiptarët duhet të punojmë në të ditë që ta dëmëndojmë çdo shkrim të Serbisë, i cili jo vetëm që është në gjuhën serbe, por është i përkthyer edhe në mendjen e shqiptarëve që ndërmashtu, por edhe në Evropë, në gotin e të gjitha gjuhët e Evropës. Miqtë të nderuar, për të qenë sa më i kapshëm në emisione, këtu po përpendoj, dhe emisioni arshëm do tjetë Shpërngulja e dytë serbe, Shpërngulja e rrejshme serbe. Ju faleminderit, mirupafshim.